Ne jemi shqiptar dhe jemi me fe. Nuk ka popull n'bot ma t'lumtur se ne. Ne jemi krenar që jemi musliman. Kemi sundu. Të nderuar bamirësa, kjo është shtëpia e familjes Dushi, të cilën ka dashtë Zoti kena përfundu për një kohë rekorde, e cila e ka dy dhoma, dhomën e gjumit burrë e gru, dhomën e vajzës, banjon, në të njëjtën kohë sallonin me kuzhinë, që falenderojmë bamirësat nga bizneset, nga vendi, nga diaspora, çdo kush që ka ndihmu për këtë shtëpi, Zoti ia shtoftë bereqetin, i begatoftë të mirat e tij. Njëjtën kohë Rifat Thaçi, Reshat Lleshi dhe Blerim Lleshi e kanë marrë përsipër me siguru dhe klimën, mu për këtë s'i kemi sjellë shpredin me dru, përderisa është shtëpia vogël, kudo që e kemi, Zoti shpërbleft, për hir të kësaj feste, 28 nëntori, ditën e flamurit, shoqata Bereqeti në bashkëpunim me Kuvendin Komunal dhe shumë donator, sot do të zënë çelësin e kësaj shtëpie dhe njënë e mos jam. Kudo që jeni, mbetshi faqebardhë, Allahu ju shtoftë bereqetin. Ai gjithnjë na mëson të jemi të njëjtë. Pejgamberin ton me zemër e dojmë dhe Kur'anin natë e ditë e lexojmë. Me gjithë shkencat në.